23, 24, 25, 26, 27, 28, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 150, 151, 152, 153,
tani kalzu. Neka. Po po janë. E, kom një ide që s'do këtë që ma ishë. Ka dy bashkë një vanë. Ose atje. Kuçi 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 kuçi. Për pakive të ko. O, më çorrut. Opa. Na profil më orë me për rrobë atë ko. E du të me kopa? Aha. Vesh me prek, mos të kap. Të kopa e ty. Kështu, du me kopa kështu. Jo. Kjo ty ja? Po da. E han në fytyrë. Mos e lënë. Ona ne. Me kop kështu. A vesh me prek? Ja me kop. Aha, kështu më, aha. Ah! Oh, my God, I'm hungry. Oh, cheeky for good. To go. Oh, it's my break. Vesh mos më shaj mirë fort. Jo, jo. Se e bëhet bajat. E, shumë një bre, mos bani qashtë të kësë kësë. A prano. E, po e ka një ato. Vesh bashkë të shilë një kur t'im zhëllisë. Një ka vrejt.